Më njëherë pas përfundimit të protestës së banorëve të Velipojës për mosdhënien e dëmshpërblimeve për përmbylljet e viteve 2010-2011, forcat e policisë kanë bërë shoqërimin e dy prej atyre që janë cilësuar si organizatorë të kësaj proteste. Burime nga Velipoja bëjnë me dije se dy shtetas pas përfundimit të protestës janë dërguar në komisariatin e policisë së Shkodrës për të marrë në pyetje në lidhje me reagimin e tyre për mosdhënien e dëmshpërblimeve. Burime pranë policisë vendore të Shkodrës shprehen se këta dy shtetas që janë shoqëruar dyshohen për manifestim dhe grumbullim të paligjshëm. Edhe pse banorët që protestuan nuk kanë bërë asnjë lloj shkelje, sepse nuk ka patur thirrje të ndryshme në korr, nuk ka patur bllokim rrugësh, por as edhe ndonjë debat me forcat e policisë që ishin të pranishme. Thjesht një grup prej disa personash në lulishtën përpara njësisë administrative në qendër të Velipojës kanë kërkuar përmes mediave një të drejtë të tyre që ata pretendojnë për dëmshpërblimet e padhëna të viteve 2010-2011. Pavarësisht se qëndrimi i tyre ka qenë paqësor dhe më shumë se një protest, rezultoi një komunikim për mediat, forcat e policisë kanë bërë shoqërimin e dy prej tyre të cilësuar si organizator. Njëri prej të shoqëruarve është Mark Toma dhe së bashku me të ndodhet në komisariat edhe një person tjetër. Të dy këta shtetas do të merren pyetje për protestën e zhvilluar, ndërsa mund të rrezikojnë të mbesin të arrestuar me akuzën për manifestim dhe grumbullim të paligjshëm. E njëjta histori ndodhi me Paulin Maçaj, i cili u arrestua para dy vitesh dhe më pas u lirua për të ardhur në 2017, kur dosja e tij u rihap, por nuk arrit të gjykohej sepse përfitoi nga amnistia. Kësaj herë nuk është e njëjta histori sepse protesta ishte paqësore, pa bllokim rrugësh dhe brenda çdo norme. Ende nuk dihet nëse do të arrestohen apo jo, por një gjë e tillë do të tensiononte situatën me banorët e zonave të përmbytura.